jetën e saj, kujtimet, familjen e gjithçka tjetër me Dafina dhe Makun. Mirëmbrëma, Dafina. Faleminderit shumë që ke ardhur. Hajde, urdhna të lutem. Kënaqësi shumë që të kemi këtu në studio. Faleminderit. Pas ditët, ndoshta ai mësu, nuk e di se si janë në ditët e javës, pas ditët tua, ndoshta me vrap në shpesit, kryesisht të gjithëve tona, apo... Po, për gazetarët është si paradite, si mas ditë, gati një ajgjë. Po thujse, po thujse është njëta. Se është një parë që dinamike, që ka njëherë nuk e vrenë, por të... Veç kërë e sheurën, pak të kështë. E, vërtet. Biles halon besin punë, pa u përfundu edhe në dhe në ditës. Po, po, si nona, si grase, kjera angazhime të tjera. Dafina, 15 vite apo, 15 vjetë në gazetari, gjithsej dhe nuk jam pak, sidomos në të bërit gazetari në Kosovë, 15 vjetë, i bie që gogja disa faza tranzicionit, a themi kështu, të kaluarat Kosovës, i keni përjetu. Kom përcjellë shumë kreministra e president e kështu. Gogja shumë situata që jo pak njerëz mund të... Ofer 15 vite, po bohen që punej si gazetare, po kryesisht jam gazetare që jam e angazhume në mediat online. Në mediat online, po. Kam qenë disa vite në... Ka qenë gjithmonë fokusit në media online më tepër? Po. E ke ndjemën shumë vetës të shkrimi? Se di, e kom një vetën që aty ma shumë. Mandej, nuk është që nuk më pëlqenë edhe televizioni ose kamera e kështë, mirë po, kur hinë në qëtë media në online, mandej është një parë dinamike, cila diqysh si magnet ashtu të ngreje. Ta zohë për shamon edhe kur jam në shpe ose kështu, vazhdimisht e këshyri telefonin me ledzu lojme, që ka po ndodhë. është një parë, diqka që tërhek shumë, kur t'hish, është shumë problem me dalë prej soj. Për çka ke shkruj për herë të parë? Kronika e parë që e kom shkru, ka qenë kronika që kom dështu totalisht kështu. Se? Se nuk kom ditë. Dhe më thonë, ka qenë një kronikë diçka për ekonomi, edhe si studente, si gazetare, mandej, mu më ka interesu ma te për politika. Edhe kur më ka që redaktori me për cilin gjarje, edhe e kom shkru te për keqë, Po mena i te përkeqë, po nuk u kom që ajo që është kërku atë. Mirë po në të njëtën ko ka qenë edhe një kështurim, mësim, jo veq i pari, ajo është faza, natyresht për se cilin gazetarë, sepse unë tash punoj me gazetarë që janë edhe matri e kështu, edhe punën e parë që javë të regaj është që kjo kronika që onet për herë të parë njëtë e kom dështu kështu totalisht. Në onë s'ka mujtë me u transmitu kronika. Dyqysh, jo në është ta për faktin që s'kom ditë, po të që shaj emocioni që është që poja fillon punës që të gjithë e ke doshtë, mandej praktika naturisht, praktika nga zetarie bënd të vetëm, mandej është edhe profilizimi është që është shumë e rëndësishme për gazetartë. Sigurisht. Tërsa që ti të regove e ke bërë më tepër nga ona politike dhe, mashallah, një... Po, edhe më pa qëllu për herë të parë, kështë që e ekonomisë. Një malë me ndonjë, që të jesh gazetari politikës në Kosovë, ke për çka të shkruar, zdo ditë, ke për çka të hullum të është, pa të lash. Kështë nuk e di është, adin është paketësi, apo është kështë saj përket punës tonë, është është mirë se ki gjithmonë angazhim. Mirë për kërë e krason kështë me vendet tjera, naturisht që, nëse në vitet e fundit ka ndryshu kjo për shkak të rëthonam në përbot, mirë për nuk është politika ajo, si me thonë, për cilën i ka tërheq njerëzët ose qytetarë të vendet të ndryshme në përbot për me i për cilën në gjarjet. Po, Kosova përshka këtë rethonat kontekstit që e ka, si me thonë, vazhdimisht ka bron për me prodhu diçka në politikë. Edhe gazetarët si ju, që nuk trembën fort dhe nuk im shelet sërpiku që është kjo shpreja e famshme, nuk i ndalin dhe tas kërsnimet, tas fushatat linquese, me qenë se po marshkas është diçka dhe freskët, që ka ndodhur edhe kundrejt jush, por edhe medias ku ti punon, marshkak një hullum tem, apo një lajmë të publikuar prej jush që në QKU po paguhen disa punonjës të fakultetit mjekësisë,
pa punuar fare. Pra thjesht marrin rruga pa punuar. Po, ka qenë mos gaboj lajmi? Po, lajmi ka qenë kë, po e vërteta është që disa lloj kërcënime, shtuk po dia me i qujtë, se kërcënimi është kërcënim. Në kuptimin, mandej ai matet në drejtësi se çfarë lloj kërcënimi është. Po kështu në vazhdimsi kemi marrë kërcënime. Për mu, që ka qenë si ma sfidues, ja, le të themi, ka qenë një fushat e organizume në majën e vitit kalum, që ka qenë decidivisht kunder ndaj amrit tim. Me thonë të drejten, fillimisht nuk e kam përjetu, si me thonë, rand. Edhe vazhdoj mos me përjetu rand. Në çfarë forme, çfarë pikash? Po, atëherë, fushata ishte një fushat e organizume kështu në rrjete sociale, e cila e lidh të emrin tim, si një gazetare, e cila dyshohet se punon për Bijan Serbe. Imaginoje. Unë e kërë e këmë po, fillimisht këmë qesh me ato, përshkak që dorën zemër nuk i di as dy fjallë serbesht, edhe përshkak që e kam një të kalu me kështu për cilën besej që do të flasim. Sigurisht do të flasim pak. Po dhe për këto, mirë po, në fillimisht nuk ka qesh, mirë po ma ndej si një non, një gru e cila ka fëmijë të vegjël e kështu, nuk është që, nuk më ka ndiku kështu në punën që e baj. Mirë po, dy qysh e komendu se qysh është e mundun, adhe në një shoqëni që... Ishin të identifikushme... është shoqëni e vogël, kulecish. Sakt, kështë të shtetë. Pashtë po tam që të gjitha ta... si me thonë simpatizus të partive të ndryshme politike, duhet me dit pa tjetër kush jamon, ose se cili do kolegë gazetar, mirë po kjo ishte dyqysha e habeqme. A ishte identifikushme prej jush, apo dhe organeve të tjera, se prej nga po venin këto sulme, ose kjo farë fushat e linquse organizume në kundrejtë? Lëron duke marë parasysh që emisionit nuk është kështu i karakterit politik, nuk po duas me ta politizu. Po, me gjithë ato është një fenomen që urësa e bëhet fjallë për kërcënime, se dhe mos nëj gazetarve duash e flasë. Ka qenë, dhe me thonë, si një rasti veçanë, që të organizatav kredibile, si që është për shambull 242, mandej organizata si Save Journalist, Asociacioni i Gazetarve të Kosove, si pari që ka reagu. Dorën zemër, unë i këm mblelë të gjitha dëshmit, dhe më thonë këm punu në to për me e pose prej kujt fillimisht ka rjedhë kjo lloj fushate, edhe për me e pose që i ka qenë qëllimi i saj. A i ke përgjigjet, ti apo dikush prej policisë? Jo, ndë nuk ka. Jo, nuk ka. Sëpse ka qenë një fushat, ashtu e organizu me disa video, kështu që gazetare. Sa për mu, e di që ajo ka rjedhë, ose e di, por me ndaj që ka rjedhë për shkak të perceptimit që kriot në publik, për shkak të opinionet të mija si gazetare, për shkak ndaj një qeverie caktume. Edhe që shka qenë rastin, da i kësaj qeverie. Se në gazetarët, në shumitë e në rastet, jemi kritik në da i qeverive. Dhe nuk është që, si me thonë, të të bërit opozitë si gazetarë, nuk të... Dhe në është dishka e zakonshme. Gazetarët janë opozitorë, zakonisht. Sakt, duke marë parasysh këtë, që gazetarët gjithmonë bën opozitën jashtë parlamentit, ta që në kështu. A ka raste kur ndoshta me gjithë këtë përvojën tënde, ke pas ndo një shembol që dikush nga politikanët ka dasht pak si me të marrë me marrë dafinën me të mirë në kuptimin për të ofru diçka në këmbim të një lajmi të mirë pozitiv. Me më korruptua. Tendencë për, jo korruptim, së s'po të akuzoj, po ndo një tendencë të për një kafe për një lajmi të mirë, ta quajmë. A dy qysh... Nuk e dina i parasti, kështë që jo, me thonë të drejten jo. Ta është zakonisht na i referohemi lojmeve të cilat rjedhin si komunikata për media që janë përkrejt gazetarët e kështë, mirë po si me thonë i par teksti letë themi të porositën i cili kishme i shku në favor ose disfavor dikuj tjetër jo. Që ka dhe që këm pos me shkru për gjektun e 15 viteve e ka emrin edhe mbi emrin temë. Po, e mbaj përgjithsin për gjithë shka që këmë shkru për gjithë të në viteve. Tani me qenë se kritë karjera jote është e nisur edhe vazhdan të jetë në media online, këto të cilat shpesh herë bëhen edhe tem për lajme të rejshme, të pa konfirmuar, adë me thënë rizikshmëria për të
thithur publiku një lajm të rem, në media online është një probabilitet shumë i madh se sa në media të tjera. Personalisht, sa të bën kjo, me qenë se je vetë në media online, sa të bën kjo me undi jo fort mirë, ose qëfar mesajë i kish me pas prej Dafinës, për zitha ata që e bojnë, kolegë tonë, themi, kështu që nuk është se po bëjnë edhe aqë mirë këtë si punë. Është, po mërej që, që ka në ndihma neve si gazetarë, kryesisht edhe në mediat online, është forma e vetë regullimit, dhe në thëna e quim, dhe është një mekanizëm i cili quhet Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës, ku aty janë të regjistrume mediumet online. Edhe aty, se cili qytetar, i cili e ka një ankes, mundet me deponu një ankes aty, edhe ajo është hapi i parë për me shku në gjykatë, Londa. Pra, gjithë qka që dikush dyshan, që është shpifje, është bëhe pa drejt, në qëfar do forme që aje vlerëson për një artikull tonin si gazetar, që aty është aje mekanizmi. I pari, i dyti sa i përket problemi të lojmeve të rame është i problem shumë këtë botën, mirë po edhe këtu egzistojnë disa mekanizma të cilet i kontrollojnë paktet, që quen fact checkers në anglisht, edhe ajo, si me thonë, në ndihmon neve me u regullu. E kryrën rolin e vetë. Në ndihmon, sepse në Kosovë, fatmirësisht, ka disa media, një shumice media, janë media të etablume, kështu të cilat kanë, si me thonë, jo vetëm ledzushmëri, po kanë staf të gazetarve, kanë adres, paguinë, si me thonë, toksa, tatimin dhe i shtetit, pra janë mediume kredibile, natyresht kemi sfida, edhe kemi shumë qka për me bo që me u vetë regullu edhe na, pra mos me bo gabime, kështu. Që kjo në animon shumë, janë qëto dy, si me thonë, qëto dy elemente, cilat në ndihmojnë shumë në punën që e bojnë për det, sepse ideja jonë, jo ideja, po nas nuk gudzoj me mendu, për shamull me përhap dezinformata, me shpif, se nuk është qëllimi i profesionit tonë, për në fundit me bo qëto. E tha më herët që kjo është një punë që nuk ka fort një orarë, është një punë që gjithmonë 24 orë dhe varsesht nga dinamikat edhe nxarjet të bënd të shkruash, të bënd gjirash, të dalësh në transmitime drejt për drejtja. Nëse flasim për gratë, ka edhe një periud tjetër më sfiduese, ajo kur je në rrugën për të kryuar një familje dhe në të njëtë në ku e ke prapë në shpirë të gazetarinë. Duke qenë edhe ti vetë non dhe non e dy fëmijëve të cilët sigurisht janë të rritur e kam për kushtimin të ndë dhe dashurin të ndë. Sa ka qenë sfiduese për ty t'i bësh të dyja në të njëtën ku edhe normalisht të mbosh edhe gazetarin, por edhe të lindesh dhe të rritësh fëmijët? Po, për një me, duke qenë si profesion që e lypë një farë për kushtimin maksimal kështu, edhe jo që e lypë kështu detyrimisht. Pra, nuk është që na, neve si gazetarën, kontrata në shkrun që këni me punu 16 orë. Kërkujnë asë të shkrun. Mirë po. Edhe nga anë amorale, ti të shëndjenë si obligim, por edhe buran nga shpirti. Mirë po është profesionit që një detyrimisht, ty ka me të shty, si me thonë me u, që shtojnë me u update-u, me po, me ledzu vazhdimisht. Pra, në mboj mandë kër e kam pos qikën e vogël, edhe ndoshta kam qenë të inajt gati kështu në shpe, ka qenë ndoshta 2 vjeqë, 1 vjeqë, nëse e mbaj mend, edhe adin me njënë ndorë këm le dzu lajme, edhe me njënë një mundu me ndimu qiken, pra në qëto janë momente, adin kështu që i kujtoj kështu. Oshtë sfiduse, si do mas për, si me thonë për femnat, mirë po kjo nuk është si me thonë me i friksu vajzat në Kosovë, sepse është profesion që t'jep knacit modhe, edhe i kisha ftu këtë qikat e reja në Kosovë që me studiu si, me përvecu si profesion, pse jo. Kër jemi të vajzat, ato janë 97 vjeqë tash? Po. Dy vajzat? I kam dy vajzat, Hera dhe Mona. I përshëndesim shumë. Faleminderit. Sa të përcjellin ato në dalje tua televizive? Po. Sa i marrin afër zemrës, marrë parasysh moshën, nuk mund të perceptojnë sakse, pse mamin do njëherë, po duket si kur po është ma nervoze, ose po e ngratë pak tonin. Po, ka momente kër kështu, si me thonë, dhe me thonë, ju ndikon që kja situatë, jo shumë, por prej pytjev që i bojnë, e vrejnë kështu, e vrejnë e që po ju ndikon.
Dorën zemër me të tregu drejtën kur ka tema ku unë mendoj që, ose supozoj që mundet me pas një par mos pajtimi, për shambull, në debatin ku marë pjesë, edhe ju rekomandoj, për shambull, në shpej ju thamë, mos e këqyrë një sonte, në shta nuk është mirë me këqyrë. Mos e këqyrë se ku përgjohë sonte. Jo, pëse ajo është, si me thonë, një skenor, ku të edhim që ka me ndodhë, mirë po janë disa tema matë, letemi matë nëzjeta, cilat të edhim që ka mundet me prodhu një mos pajtu shmëri aty mes panelesme që debatojmë. Raportet të tjera me antarët e familjes. Kam dëgju që kërë flasim për vjehrën, Dafina është ajo reja që hynë të kjo pjesa përshindjes së nuseve që janë shumë të knoqura me vjehrën edhe për kundra zë e kanë një respekt të ndërsilt, se kjo është i prej temave që ndërsta me kalimin e gjeneratave ju të gjithë, pa përgjithsu, por ke thonë që është një surje suksesi kjo puna e tjetuarit me vjehrën. Qëve tash rrethonat në cilat në jetojmë në Kosovë, këto përgjë janë fotografi me vjehrin e me, vjehri ka ndru jetë para një viti e gjysë. Gushtime. Lerit. Dëmëdhën, kom raporte të jashtë zakonshme, edhe tash qëre, kur ti i merë për bazë rrethonat në cilat në jetojmë, ta zonë, se më zdolim kështu nga zetari, kështu edhe në politizim të qështjes, po si një gru e cila ka fëmi të vogël, edhe ku fatkeqësisht shteti nuk ta ofronim si më gjithë ditor e kështu, edhe për me arrit ato që te e syna nëse po ki qef me shku dikon në profesionin tanë, natyresht që është shumë e nevojshme edhe ndihma që e merë prej familjes. Edhe unë fatmirësisht e këmë pas këtë ndimë prej të dy familjeve. Edhe prej familjeve, familjes time, po edhe prej familjes bashkëshortit, pra e këmë pas një ndimë t'jash zakonçme. Ka ndodhë për shambull që këmë dalë prej shpis në orën 8, edhe ka ndodhë që ju më këthy në orën 10. Unë i këmë pas mi të vegjel. A vim kështu edhe si nuk është kjo diçka, po edhe në krejt botën me ndodhë që shto është pak problematike, jo vesh mu personalisht, po se cila non që e ka një rëfim të tilë. Milone, e kom pas ledzu nëse zgaboj një rëfim të Hillary Clinton, e cila e përshkruun që të do në thonë Hillary Clinton, e përshkruun që të vështirësin që është me pas një fëmi të vogël e një angazhim maksimal. Ta shënë së po thamë që sasia e angazhimi ta motet me të Hillary Clinton. Mirë po, sa do që është në sasi ma të vogel, ajo e ko, si me thëmë, peshen e vetë, e po ashtu edhe ndihma që e mërë ti prej familjes në kësi raste. Gjitha në natë mendoj që janë Hillary në vete, sepse bravo për këtë njërën se si arini ti i përthekonit gjitha. Vajzat, për posë dashuris, shumë të madhe që marin durat gjithë do ditë prej Sicilit antar, ju ke duru apo të rashëgu edhe diçka që ka shumë rëndësi për ty, sidomos nga momenti apo historia që përbërë në vete. Unë e kom këtu edhe më buni shumë përsi që s'kisha po në i herë një kukull të tilë, e cila është e vjetër 25 vite, mundet me quajtë? Po, saktë është. Po ta japë edhe, nuk e di që vajnë një kje sa herë e mba në duar. Da me thonë, nuk është që vajzav këm pas qef, si me thonë, mjau bartë historinë. Po, mjau bartë këtë historinë e dhimshme të saj, mirë për ju këm të regu që kjo është kukla jam kërim kone e vogel. Edhe e ruin, e luin me to, për kur nuk hupë, se ka kukla. Sla që në nanonat ose i karjeri hupë vetë për shkak që i bojnë shumë. Kjo është kukulla ma me fa që kom po në i herë. Për në nëshe kjo është kukull të cilin e kom pos gjatë luftës. Unë gjatë luftës kom qenë 8 vjeqare. Në kohën kur edhe më është vro baboj, e ka qenë ushtori u qëkës, faktikisht ka rëndëshmur. Edhe onë e kom pos këtë kukull me vete, kjo është historia e kukullës. Nuk e kelqu nga dora asë një herë, biles ka shpëtuar dhe jetë në një rast. Ka momente që imboj mendë kështë, po në nuk e ditë që e këmë pasë që të kukur në dorë. Pra, ka momente shumë të randa për jetime në luftë, mirë po që të kukur nuk e ditë që shë kamë. Pra,
me siguri antarët e familjes e din, mirë po për shkak të emocionit që e bërë kjo histori, ndoshta shpesh nuk janë lëshuar në detaje, vetë se është kukla jam, edhe unë jam kum dhonë qika me majit kukullën. Mende edhe periudën e luftës, kohën kur ka ratë shmorë babaj vetë, bashk me dy nëzënës të ti, ushtar, kanë qenë të rinë në mosh. Të rinë në mosh, po, por ushtar, dhe që po ashtu jenë dra bashk me ta. Me babin keni pas një raport shumë, ke qenë pika ati e dopt, kështu pak të nështon se kalon një amanet, pikrish dafinën të dvjeqaren. Atër, babi ka ra dëshmor në ofenzivën e shtatorit të vitit 1998, që ka qenë një prej ofenzivave më të mdhoja, thuaj se në Kosovë. Repta, kogja. Dhe babi ka ra dëshmor pak metra largë shtëpisë, me dy nëzënës të ti, sepse babi ka qenë edhe mësus në shkollën fillore të fshatit. Kanë qenë dy nëzënës të cilët aprimi dhe valdeti, të cilët kanë qëndru me të deri në fond dhe të tre kanë nëndëshmora të apër shtepis. Tash, si të dvjeqare që kanë qenë, naturisht nuk është që, si me thonë, mboj mend shumë prej ti, mirë po janë disa elemente ose disa kujtime të cilat më kanë përcjell gjatë gjithë jetës. Ndoshta jam edhe kjo që jam, fal ti, sepse si fëmi i mboj mend, pra, si me thonë, 2-3 përjetime prej ti, si matë që më kanë përcjell gjatë gjithë jetës. Se i përket amanetit, është në momentin kër ka dalë prej shpisë, më kujtohet që ja ka thonë nones do pare, edhe ka thonë po ja lot dafines, se ndoshte janë të fundit. Edhe nona i ka thonë që qysh po mendon të fundit i kinë kuleta, ka thonë jo, nështa nuk e shah, no. Edhe mu më kujtohet e i moment kër do më thonë për herë të fundit e kumë po, kështë edhe ja kumë bo me dorë. Rritesh? Ndërka që amaneti që më kalon është që ka thonë edhe i kishë pason nones, që dafinën me ma këqyrë se mi ju thonë djemve, unë i kam 4 vlezër edhe 2 motra, jemi fmi mirë, patë mirësisht, edhe ju ka thonë që dafinën me këqyrë si fmi të ju, jemi thonë, edhe ata për një me më kanë këqyrë si fmi të vetë. E kanë majtë amanetin. Po, për që ka ju jam mirë një ose krejt jetën. Kjo punam ne, po, atë këtësia që mund të përjetoj një fëmi si dëmës me prindin e vdekur, sa do që kjo nga ona tjetër është një ndjenjë krenarie, besoj për të gjithë, kur e din që prindit ka ra dëshmur për atë deon, për lirin, do shta për të mbrojtur atë dashnin e ty ndaj atë deut. Po, të ka bot ty dafina më të fort, apo në raste më inferiore? Procesi i rritjes të ndë, i pjekunisë të ndë ndërvite. Tash, si be thonë, në aspektin, nuk jam kompetente në aspektin psikologjik me së qarën këto. Jo, nga ona jote. Po, të kuptoj, po e kuptoj pytjen. Mirë, po është e vërtet që ka momente kër e kom vrejt që mungesa e prindit, ka momente kër e kom vrejt se po jam ma e fort në një sfid, sepse ti e ma e fort në një sfid kër ta zëmë si fëmi 8 vjeqarë, të e ke varos babin në një, si me thonë, në nëmbreshëri plumbash, se që ashtu u konë gjendja në shtatorin e vitit 1998. Edhe kjo më ka botë fort. Mirë po, ka dhe momente kër e vrenë që ajo pëtë, si përjetim, si fëmi, ka momente që e vrenë që ajo pëtë ndikon edhe, si me thonë, jo dhe shumë mirë. Varet nështë nga situata dhe tema. A do doje që vajzat të jenë gazetare në të ardhmen? A ju dëshira që e pate për gjitha qikat më herët, a vlenë edhe për qikat e tua? Po, pa dëshem. Pavarësisht sfidave, pavarësisht këti, ororit pa orar. Po i dëgjoj ka një ardhë që po bohen kishe loj po lujnë, si kur për japin lajme, të se kështu i dëgjoj prej dhomës më dhomë, edhe nuk është që, abdhen jo, qka do që kanë me dasht ato, kanë me u bo
kështu që nuk është do të kenë do të kenë ty përkrahje besoj gjithmonë. Po. Davina, ke shumë kënaqësi me të pasët këtu për të folën këta minuta të rezervuar për edhe për gazetarinë, gazetën, sfidat e saj, por edhe për ty si Davina personalisht. Kënaqësi, faleminderit. Pas bisedës me Dafinën, do t'ju ftoj që të ndjekim një kronik përgatitur nga kolegja jon, gazetarja Antea, e cila na